Derën e makinës. Nuk lejohet. S'lejohet. Theu rregulloren, do ndëshkohem. Jo, kush i the ma mbyll mu derën e makinës? Po le të ndëshkohem, çfarë lidhje ka? Po jo, pa dëshirën time ti s'e mbyll derën, ti veç derën tane munesh me mbyll. Ore le të ndënojnë po them. Ti derën tane. O le të fusin në burg. Po derën tane. Ore të mbyll derën e të brikena nuk ikën. Vllai na ka mundësi. A ka mundësi me marrë masa, të lutna. Pa, ta kujdes mikrofonin. Kush ka qenë një nga emocionet më të mëdha që ke përjetuar? Mund ta thosh edhe brenda këtu, brenda Bigut ose edhe jashtë, si dush ti. Lindja e motrës edhe vllaut. Nuk është përgjigje pike. Në një gjë tjetër them. Jo, këto dyja i kisha veçu si emocione të forta. Mirë, tash këto nuk diskutohen, po them, ku di unë, fitorja e një misi apo di unë. Jo, emocione të forta veç ato. Asnjë emocion tjera, emocione normale, neutrale. Mos të qofshin aty në studio siç më çunë mu me Erikun se kanë me të ra të fikët. Qysh ke, pse, qysh ke? E tmerrshme. Ha, pse? E tmerrshme. Po, ça thu me... Qysh ke? Kur dolëm ishim duke qesh ne. Po, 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 veç kur shifje ato... E ça thanë qysh ke, qysh ke situata, për shembull, ju shkut aty? Po. A u afru te Ledioni, a nejt atje në këmbë? Jo, rri distant, po shef Ledionin, shef opinionistët, shifje me ata Florin, Armirin, gjithë ato Po, kush ke aty, kush ke prej banorëve? Florin puna re të parin, që po, puna re, edhe Armirin mrapa. Po ishin disa, po kush e kishte menjën, ishim... A ke Iliri? Se vuna. Okej. Edhe ça ndodhi, ça ju tha? Po po duhet të rrije aty në këmbë që të dy, duhet të prisje atë. Zarfin. Zarfin, edhe ajo dën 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 dën. E tmerrshme. E tmerrshme. E tani ça tha? Ça tha qysh? Po pra. Ai që largohet nga shtëpia, që do qëndroj këtu me mua tha Ledioni. Është? Kur ka thanë ai Eriku, Gol! A ke vërtit a? Farë si më ka ardhë keq, po normale... Eriku a mërzit? Po s'pat llafe, po ma po. Përqafim për zemër që i kam dhënë, se me vërtet, se kur e shofim nga televizori, na duket ndryshe. Kurse kur je këtu, domethënë, aq keq të vjen që ka ik, sidomos si njeri që ke shku, që ke pas muhabet e një farë ngrohtësi. E më ka ardhë shumë keq. Po me timen isha kështu në qiell të shtatë. Po normal, normal dihet. Ama nuk e di unë ku menu thash Thash mos po ktheheni dytë pja bëj Kristit tash, thash kur kthehen dytë Kristi. Po, po, dytë. E atëherë, ça do të thotë kjo? Ça kam ba? Po më erdhi keq që ikun, pse meritonte? Po, ja, jo, se ka meritu, edhe pse gjithë e ngacmojsha kështu a din, ju kapsha, ama jo, u kon shumë njeri i mirë, në fund, fund u kon shumë njeri i mirë, shumë, shumë pozitiv u kon, edhe Si thoshe, kënoma një kongë, menjëherë ja nis këtu këtu. Këta tjerë ti thu, kënoma një kongë, nuk është momenti, duhet me konë situata, nuk po... Duhet me konë situata.